Jeta është si një pemë. Ajo ka rrënjë të thella të ngulura në tokën që prindërit tanë kanë vaditur për ne, një trung të gjatë e të fortë që na jep qëndrueshmëri dhe plot degë që zgjaten përditë nga çdo drejtim. Ne zgjedhim njërën prej këtyre degëve, kacavirremi aty duke shpresuar që ajo të na ofrojë lulëzim të përhershëm, gaz, hare e ditë të lumtura. Por nëse një ditë kësaj dege i shteron jeta, Nëse krahët e saj shndërrohen në degëza të thara si shkopi i përdredhur i një plaku, ne kemi të drejtë të kapemi pas një dege të re. Kemi të drejtë të kapemi pas jetës. Kemi të drejtë të jemi të lumtur sërish. Dhe pema vazhdon të zgjatet drejt qiellit çdo ditë, e mbushur me gjethe të reja e të vjetra, me lule e fryte, me gunga të degëve të mëparshme të prera në kohë dhe degëza të reja që çelin çdo pranverë. Kjo është pema e jetës sonë, ashtu si ne, ajo rritet e forcohet çdo ditë, i tha Klea një ditë Andit duke e vështruar drejt në sy. Kam të drejtë të jem dhe unë e lumtur.